ekzekutohet shqiptari në Francë. Një shqiptar është ekzekutuar me armë zjarri brenda një automjeti. Ngjarja ndodhi në rajonin Totana të Spanjës, ndërsa trupi i tij është gjetur i pajet nga banorët, të cilët njoftuan policinë. Trupi shqiptarit u gjet gjatë ditës së djeshme pranë rrjedhës së lumit Guadalentin. Ka dyshime se shqiptari mund t'jetë vrarë një javë përpara se të konstatohej trupi i tij. Hetuesit spanjoll kanë raportuar se viktima ishte me banim në Mazaron dhe kishte punuar disa kohë më parë në lokalet e natës, ndërsa së fundmi punonte si truproj. Autoritetet spanjolle dyshohet se vrasja mund të ketë ndodhur për prishje të pazareve të drogës apo për shkak të ndonjë konflikti që shqiptari mund të ketë pasur si pasojë punës së tij si truproj në lokalet e natës.